A duhet ta krahasojmë veten me të tjerët, këshillat e psikologëve për vetbesim. Presidenti 32 i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Franklin Roosevelt, e quajti krahasim hajdut të gëzimit, por hulumtimet nga Universiteti Tilburg në Holland tregojnë që në disa kontekste zilia dashamirëse, siç e quajnë psikologët, mund të jetë një forcë pozitive. Suksesi një tjetri mund të qartësojë qëllimet tuaja, t'ju furmëzojë të veproni, t'ju tregojë se çfarë mund të jeni dhe ju në gjendje të realizoni ose t'ju motivoj. Krahasimet mund të na bëjnë më mirënjohës për ato që kemi dhe t'i vendosim në perspektivë zhgënjime dhe vështirësitë. Megjithatë, kjo nuk vlen për krahasim shoqëror, veçanërisht krahasim lart me njerëzit që duken se i kanë të gjitha. Promovimi i dikujt tjetër ose fama e dikujt tjetër mund të shkaktojë ndjenja inferioriteti, veçanërisht nëse vetvlerësimi juaj është i ulët ose nëse i perceptoni arritjet e personit tjetër si të jashtëzakonshme. Krahasimi vetvetes me të tjerët ka ndryshuar në mënyrë drastike me mediat sociale. Fotot e pafundme të imazheve perfekte mund të gërryejnë besimin aq shpejt sa të harrojnë se këto foto janë kuruar për të nxjerrë në pa më të mirën e mundshme. Përpara se të ndiheni keq dhe të zhyteni në depresion, vlerësoni realitetin në të cilin jetoni. Shkoni thellë, keni zili një person për atë çka ka arritur apo çfarë ka gati nga familja. Shëndroni zili në një mundësi për të kuptuar vlerat dhe qëllimet tuaja. Mos harroni, triumfi një personi tjetër nuk sfumon aftësitë tuaja. Mos rreshtni së provuari. Në vend që të pyesni veten, pse jo unë? Pyesni çfarë mund të mësoni nga sukseset e njerëzve të tjerë. Eksploroni hapat që ata bën për të arritur qëllimet e tyre. Lërin fitoret e tyre të nxisin dëshirën tuaj për të pasur sukses.